Topia e buzëqeshjeve, Dini Dent, një hap tutje në teknologjin e fundit dentare, ngjitje e dhëmbëve me zirkon e Max Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve, rentgen digital 3D. Implantologi, mbjellje e dhëmbëve, një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent. Tjenë ka dole, ka dole, të është A fa u shoki budala pe i gjomit Dreka, vokti dreks Pasha zote me bu me qyur ta garantoj, me jet, pasha këtë drit, a i halon gjëm është. E ka hongër drit, shqibodallën të këtirin 5 të sabohit, reke shqut në telefon, a thërë ke kumon, a thërë ke katunën, a thërë katë. Kam rej për herë liberalizimi. Kër jam shumë shku në puna, a i që atër i shku në shumë e fojtë sabohit, është për të bivaj të artë, jo më shku. Ta garantoj me jet, që shtë ashtë një jam rejna, Moskov një gjëm, qëta prej e ku dush. Kujtën si në Kosovë, nëjnë mërë, në Zicërë, s'ka me fnej dhe ndrejkë, pa shrazotë me konë të të rrazës Gjermoni, që Gjermoni dhe Shqiptari, s'ka me me neti këti ndrejkë, që hëtë, hëtë, që është ashtë. Moskov një gjëmë, qëta prej e dhjune. Hëtës, një hajtë. Pasha zote e kam pizë në gjëmur. E që këtën, ta mërmenja gojlet. Kuj si ko, ta mërmenja kur zhjo bësh kuj si ko. Kur farë obligimi s'ko, ta mërmenja knus në kërrosh. E mërë gjumi si të thash që. Hop të bim. Dajnë ka kërhosh, të pjera sot, unë i ka kërhosh, bobës i ka gojt. E me t'i kejtë qijat bobës i ka morë këtë. Të bim. O, të bib. Sas një cank. O, të bib. Pa të bib. Shumar që të shuft një shkë të shuft. Shumar vosh këtë reshi të bëhë kështu. Shumë të flejt ma jam shem të bëhë. Ha? Shkëm shumë dhe ka qërët. Pa të bib. Qadhëm përja. Dreka, o, pa të bib. Dreka, dreka, të mom. Pa shazotë, dreka. Në jë mëron, a dikur e mëron me fi. Në gjasht kira, pa të bib. Puh. Më të bim, dreka është, o që, ka ka, a me t'jesha ki flejta? Kështë të mërdhi, jo të gjojtë. Ku më kështë të mërdhi, por zote me t'jesha ki flejta? Po, dhe t'ja se ki nëzimen për t'u kafta, a gjo kishë pas shkinë, e jem që kështë me kolë, s'moj shakur qyshë. Kanë me kolë?
A gjokin. Mo mërë se zlajzat ajo është vish dekon, o bësa bim, vish për dekon, a të qi drunsh e të jo? Po të dura do s'pigra min dhe qi i gjithë të dur. Naaaaj! Ki qi drun e gjak, a? Po su kal, ke bejas, po se pengre ke timin, ma kthej ke. Keqit, po shke ke marru? Po nuk, zat marrë, a gjokë, marrë ti ziv, zotin, që ti hangë dreshi, që se pa shazot e dreka është. O, shushe. Që, e, a, o, këllëpse. Unë i kam bo 7 sahat, mund të kesh tashti, që? Shpija, fëtëm për neke. Ha? O, këllë shpija. Ja marrë zizra ta nëherë, do këtë eftëm për të sabibisht, që? Sondra ti kom posë, kaka. O, nonën, a i shushe onë vetë në Kosovë? Edhe bab gjyshin e kom posë. Që 42 vjetë, në falë se po të ndërpesë, që 42 vjetë në zizra halë onë vetë në Kosovë, shë? Në ti, ha? Po, pa shë... Ha, me shë pak të ashtë. Po mërë zizra për nonën. Ha, shpa nonën. Ha? Lebe, lebe se, he edhe një monë që kishë këtë pari. Po, rahat besëm kallon, a kem hiken gjie, shutejse, që të qanë në koridor, a ka pet mund gjithë. Ka thira e për me dzerë me shetite, ka pos vakti mu shetito, pa të bimë moca. Moca me shetito. Moca. Moca me shetito? Po dhe me shku me bo në vujnë, dhe të me shqit në të mole, e shjesim atje, pa shakun. A, vartim. Mashe, o, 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 Po një metër do të me fosë, njëri, që shme... Në me mosë me hofe. Jo, më bëtë se bi bërë shtela, nuk shkërë më hofe. Hadë, më ka bërë që kemë. Ma, më se ngonë, më se ngonë se po shazote 800 franga librezën e ko. Që? Ty herë kom qitë jashtë, pra. Se a ke dojnë natën për jashtë, a? A ke dojnë natën jashtë? Më prapë gjumë, së të ndërë i venë, më së flej. Hajë, po ti flenë ko shak pula me qitë, ma të mytë zotë në ujtë mytë. Ku ki dollë? Në bërë. Kur? Pro. Në pesë të saboj, kur të kam një të folë në telefon të janë, a borë jekonë? Në bërë. Më thërshim, u gëzu, këta që e gëzu. Ku shë gëzu? Ku shë gëzu më? A më rëgjë, që shëshin, a ishin mirë. Në me më atër. A s'ke së u bërë. Pse? Që shë bëndonë një ku isham lështu. Po është, ja din se janë motrat e magnikjes. E janë ata nëllët atje me... Po në të sflajbe? Po në shka deshte me qu njot grave, atje me qua? Po atje me po të salon, po atje me shpo atje. Po jo, po salon... E shumë njërëve. Të li, me nërëve dhe kjo orë në Zvicër, e ta kam po gubuletën, e ta natë mirat, e ta kam shtrejnë njët... Po me bërë zmaki, ma pa gubuletën. Ja, pa, po atje me sa shpo në bërgjë, se nuk të kam thonë, po atje me sade, se nuk kam ku me qu. Ke shpirë atë më Ka përja e tjesha të pa ushtjelë, se me shto tjesha s'ba me dollë. Me dollë me shto tjesha, po kush më kush... Të tjesht e mjevë, si kom vjellë? Me qëtë ka poshë, mos delë me të pokush. A? Najnë. Pse? Najnë, ju pa shazotën. Se me e? Ja, najnë, mos shakush. Se e ke kërë? Bobe, bab gjysh, ma kanë bojtë. Luf, se kom e këpe e kem për Zvicranë. O, ti ja se ki gojtë bobë, sa s'bab gjysh është ti me nejnë me thonë, mot je, mot kile, mot je. Po shko kanë dy me mollë kapushin me dizisa, kapushin e borë. Se më mësme bojt, unë kom fjetë me kapush, kryushtru më sënë flaj, e po talë në nësi, ka për këtë mitë. Edhe mjetra, pëse dhe su më ke thonë që kësha për më bëllot 2 metra për Kosovës 3, të të vjetra të kakën. A të bi metra të Kosovës rajnë, po të kalzoj, të thotë 1 metrë, 67, 2 centinden. Je mësë po pa shazotë, të aki po ko të blejmë drunë, a i blejmë për 20 metra. Po më marrë që është putë se fra, u shanë zotën sa ba drejtë, ka dole e në gjashtë sa bëhet ajo, kanë për jashtë. A, ka mi keni jo. Ha? Po bëtë se bibë. Ha? Nuk të mënë zëtë rani këto qutë, me bëtë se të kam shtru me flejtë në dukë, e me të pabo më habet, e me të pashit me flejtë në dhe të mira, e me të amaru kafe në sabah, e në kësi sen është ti kisha nejtë një javë, ditë qëto. Kështore... Ashtu këtu, në që morbi me të amon, dzikë edhe më këthy. Se sa do me nejtë? Një dyja, po. Ku? Ku? A dyja më ka dalë gjumë minatën, i qërë shasuit më do këtë që në ambulonë. Ku me nejtë dyja, o bëtë sabit? Po, zërë, spitalit, kakna. S'ki ku rrenë, bo, të bibi, jam të qitë në laminat me fletë, që u mu se më pëdollë. E pëse ke rajtë e ki në zemën për të ufë? Jam të shku, a? Në Kosovë, po, këtu jo. Na porë është e këna morë këtu atje, e këna shumë, o, ba, të bibi, o, ba, të bibi. Hajtë. A ki nevoj me dollë jashtë me derë në juja në esenë, a do me hindë, a të ka zoj ku vetë se ja? Së në gjonë isha pra më përsta, o dash me dollë jashtë, se lopë, te lopë, se. Që i marë batë sa bipte, vishë delë drejqë. Lijari më konë të shkunë që aty ku më flejke maca, vëllë. Sa shkaj të mirë të vesh kujtin që ka pësuar maca. Që shkaj, me ke pësuar në shpeja? Ja, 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 shkëm dollë. Një Balkane kështë ishte.
Po, ja, ja, si dalë, është qikon, fiqë, ku, shëtë ku është kuhina? Po, se prasë, në të gjallim dalë për balkonit, ku. Ma të bidë, në gjikë me kuhina është qenefi. Po, se di isha unë, këtë dyrë të bërë, në këtu. Shëtë hojë bukë, shëtë e bojë me nërë në thonë nevojim. I kina, këto qështë është, në është, batë të bidë. Në Ska dërth mos. A pse i shoh flakton si në shisht cukit? Kum pi u fol të më nuçi se. Na, në ufol e mos apo. Ka kol, ha? Ka kol. Jo, nuk ku për mua. Mo pje guja vetë bësha. Se pijesh ki. Ka të ku ku për mua, ku ku. Ha, çka jam të shkush aty te nasi në të fëmijëve? Kam, ha? Ti e dëgjonim pas mi. O ki më dal për jashtë, pa çabim, në shenef ki më shku. Paulo, ha? Paulo, ja. Se Pjesë që më apje për më të dhe zhek në rëtlani, këshin pas kolë në zemjen, ha, pa, pa, pa. Edhe në është tre vitë, po dalë e dëshnush, kështi në vitë. Banu, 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 banu. Ku më dalë jashtë? Jo, jo, në rëtlani, i mirë. Banu gati për 5 dakika vjetë, marë, edhe që t'ashtë të këtenon. Ku? Jo, me jetë, ku mi pi kafe? Ha? Me pi kafe. Ama më shumë që e presë, që më në restorant mirë. Vacabib, nisa hatë e kena vakët në dregës, vacabib nuk i, da vakët mi hek ju rënekë shumë asë. Hajte përse se orë sotë këtu, azilan nuk i, që 30 vjetë në Zhvicër, nisa hatë. Halos, që kështi rojtë këtu, me thonë, ole kur du vim punë, ole kur du e lonë në një kojshë. Jo, ti mund është me lonë, edhe mund është me shku kur dush, pa ta vje rrime ty në Kosova, që vi poshtë në shkim. Arë shkamë në knonë, pëse? E boj, mi qebe, anë i këne, Bëdolla i dreshit, qëta është vijur dhe? O, Martin! Mrajke, dhe ke une kam firme në kështu, ti është në vatërgazni ku ka të përnum. Hej, kokonëm. Kështë, që të farta maqari o të rrecë, ja kam nuk kur dele atë qirit, vish mis me kollë. Kokonëm. Kështë paske këtu? Mështë halakartit të një thëtë. Pi hup, nëjë sen më lefojnë mu. Ku shku, bebe? Ko në... Shka lipe dhe në qirë dhe... Më tash më si e morë në dy operi. Ko thangë që qinefi. Ko a ku ke qinefi, o të gjo? Guten Morgen. Habt ihr das auch mitbekommen? Heute Morgen? Kopf, die Eier, ein riesen Lärm, habe ich nicht schlafen können. Ja, ich auch nicht. Ich weiss auch nicht, was los war, aber ich glaube, bei diesem Nachbarn da unten sind Albaner gekommen. Ja, und die können einfach nicht ruhig sein. Hey, die ganze Nacht habe ich nicht schlafen. Die ganze Nacht, ja, ich auch. Jemand im Garten draussen. Hey, Kopf, ich habe kein Auge zu bekommen. Genau gleich bei ihm. Ja. Jetzt müssen wir mal anschauen, was da gegangen ist. Ja. Also. Also, schönen Tag. Gleichfalls. Heu! Kurta ktheva kosu shpinën. Hej, more, e lash bur, e gjitha dimën. Pas lakmirë be këty në mjë marë lakmi, po. Ftafti që shoko tha është që njefe, bëna. Hjenë tha që të jashtë e për mi e këthe, a njënë, këtë s'kanë leona shkollë, dhe që të një që në kumë di. Ska. Kukë për në zërë jam. Me, për të ashtë i ditë për më shenë e kush, pra më për shapi që si në altin, ma më ke polla. Qërja kjerët, ta në thotë nuk kam. Në e Martin, he dy shpi jemi dy Zhvicrës. Mu halë këshpi në pali. Ko më pëshorë më në më një kosh. A? E, për, të asë që nefë s'ka në t'ju bu të në më mirë. Një me largë kjena me hec, po. Në më tja futi së të. Pse a po bëhat në më jas. Kërë kështu kaka. Ha? Kuldigong. Ha? Vas makë si do? Pëshur rëgujt jo, bas. Që tu kështu pëshur, a e mirë. Ja, ja, nësë kështë janë isë. Se vëndur e la, nuk o, bas. Nëj, se i këmët. Ha?
Internet? Was wollen Sie machen? Geht es Ihnen eigentlich noch gut? Chef, du sparst keine Kunden an Bord. Ich verstand kein Wort. Stop. Eine mir, eine ist das. Hallo. Stopp, stopp. Ha? Was wollen Sie machen? Ja, ja, kannst du so ein paar Wochen wogen und kannst du Hunger was? Ich verstand nichts Deutsch. Ha? Was wollen Sie machen? Hallo. Du Lavi mal. Du Martini. Ah ja, Martin ist mein Nachbar, ja. Ah, du spielst ich hab mal besser. Gianluca. Ich verstand kein Wort. Sie auch können nach dem Tor des Perioden von Neuna. Ja, was ich nach dir rollen. Was haben Sie jetzt wollen machen du? Ich mord, se, und bin lieber sie mir visa. Dann ich mord, du, ja, du auch kommen nicht. Ja, ja, es kommt schon, ja, so wird es sein, Isa. Schick dir die Punkte. Sind Sie eigentlich nicht ganz dicht? Aber du, das ist was. Die German-Typ ist. Ach, ich kann nicht, ich da, ja, ich stehe, fahre fürs Jahr, ja, ich schreit, ich nicht weiß. Haben Sie eigentlich heute Morgen so einen Alarm gemacht? Puh, nein, ich kann nicht, was? So einen Kussur, wie nach du. Du, wir haben eine Familie. Wo ist Martin? Per paar Arsch an der Wiese, puh, du Martini. Wo ist Martin? Wenn Sie mal auf den Kain und Ambassade, du, zitast du sie, du Bolli, bei der Sieben. Stopp, stopp. Wer ist im Hüb nach dem Plan? Ich komme von der Mitte, mach einen Jit, mach einen Assi Libresen. Ich komme mal ein paar Sürchen, dreht das du, mit so einem Kran weg. Wo ist Martin? Martin in Puno, kannst du gut. Das geht nicht, ich muss mit Martin reden. Ah? Ich muss mit Martin reden, das geht nicht, ich muss reklamieren bei Martin. Sie können doch nicht einfach gehen, um ein bisschen, wo Sie wollen. Hey, hallo, das ist nicht Albanien oder Kosovo oder von wo auch Sie immer sind. Das ist Schweiz. Geht es Ihnen eigentlich noch gut? Bala bala. Germanin, no. Oh, da muss ich dich lassen. Oh, was verlassen Sie, Sie sind hier in Schiptorte. Ah, du nehmst einen Konga, Schuknick. Schiptorte, ein Kosovo. Të pështetet për muri, kur pështetet mos din ku. Ma basë se jem trull tem, vend tem. Tash pëse, i na jena të zët, jem ka ble shqiptari. Pi Kosovës, ka ashtu i ka faparët, mos jem ka marrë falë. Jem jo, roje jem jo, bime jem jo. I fështand ka votë. Vo ish Martin, so fertig jetë diskutire. O basë, ja se zëvëm Habib Bajraktarëma. I aburë të këmë shpici të platim, jo dinar, evra Kosova. Schön, euro ja, aber ich verstand trotzdem kein Wort. Çok sevdalina na. Güzelim, bil çysh më ta thonë të sh... I gëm. Ja se zovim guvni. Guvna ma i mal. Martini guvna e laj, ama ma pak, ma urta, ma asu. Te livoqë ta Martini. Jo livoqë, tjo sirat livoqë, ku për diti ku i bje livoqë. O bat, mëse, qëre? E Pristina. Lassen Sie. Obstina, Skupstina. Stopp, jetzt ist fertig. Ah? Ich jetzt lüte die Polizei ja. Fahr Polizei. Was nehmen wir noch? Fahr Polizei, das braucht kein Problem. Nein, schauen Sie, das geht nicht. Ha? Sie haben den ganzen Morgen habe ich nicht können schlafen wegen. Ja, dann guck ich spielen, ja, wann mir die. Ich bin da. Ha? Ich bin Nachbar von Martin, ich habe gehört. Ja, Professor, du hast einen Tour gemacht. Und das komische Ding auf dem Kopf habe ich hier gesehen, den ganzen Morgen. Ah, du machst nicht mehr so Politik nachher. Was ist denn das? Was reden Sie denn die ganze Zeit? Ja, wir müssen am Zerpen kommen. Hallo, das ist Schweiz, Deutsch bitte. Was hörst du mit der Sonne aus Schweiz, du hast gehauen? Deutsch, ich verstand das nicht. Was kann ich denn auf tun? Ich verstand Sie nicht. Was hörst du, verstanden? Fertig. Was mit der Polizei betrachtet? Hey, das fällt dir vor, Bartol. Hey, ich bin ein Totemum. Geht es eigentlich? Genau, komm mal so! Geben Sie mir mein Telefon bitte! Genau, ich hab gerade nicht gestört! Geben Sie mir... Hallo? Etal, Kappe! Geben Sie mir... Ich rufe die Polizei an jetzt! Ich kann auf Sie, dass Sie nicht haben! Sicher nicht! Paul, geh schon mal zusammen! Paul hat sich die Lametam, wir haben sie gekriegt! Hallo? Komm mal schnell, Mann! Ja? Kann man nur, was kann das Trittchen bei mir komplettieren? Aber, lieb hat er mir das man braucht dir! Hilfe, Polizei! Kein Schule! Ich habe einen Terroristen. Ich bin der Polizei, du musst das mal raus, ich kann sie. Trottet! Hecho! Gut sein! Schlago, der Fürst! Ich habe einen Terroristen. Was soll man Ich habe einen Terroristen. Nein, der Terrorist! Der Fürst, was hat? Ich bin zu ihm. Ciao, Nabor, kein Badalske, Pohalati, Schiptor. Sot jam unë këtu, një Gjermani, një Zhvicës du me pora pa bërë dhavit tem. Për shka jam ardhune? Unë një me pora s'kam jelon, për jam brej molin, jam brej njërsen, të këtër në des. Kam u gëzu Martini, stash kërtlim. Që unë si bepsi alash Gjermonit, me orë këtu me kësui padone. Ma la dhe patentën qelë, bre, bre pish. Që shkaj pak të njëpi. Shqyri shka të bo, pisi një herë ti pëm të utë mu.
Waar niet je? Als we niet zo zand, ik kan houden tot hier maar aan. Als je maar bedoelt, Dries. Als je maar zo te raft. Sabim. Oh, Sabim. Ik heb een lakke spine controleren van mijn zamakjes. Loop, Sabim. Aha. Kun je maar dressen? Tje, tje. Ik heb het wel met het zimmer. Ja, dat is toch maar, tjena je kus. Kun je dan zeggen van hoe naar je zand, je hebt een beetje zot naar de politie. Dat is die krasie, die pak me zo'n zakjes de ramen, die korpovieten onen, die. En die pootje stoe, ja. Kassie, die pak. Ja, die pak, die ik te lomig. Wat Sabim. Zeg je Jolien toe? Kan? Jolien. Dus je toch 4% die ertera... Wat Sabim, nog een spie Patrick, het kjo, wat Sabim. Nej, men spia... Va i gosh, s'kam njët me ta zapu, me ta morë. Po pasha zote në kushtë jo, në vatëri, po shpia Gjermanit, shpia Zesranit. Ajo a njene është Zesranit. Kej, ti qita në ledinë. A? Kej, dule për ledinë, javë një dule. Sa? Sa rrashën të one... A? Ashtë i qara, kështu ti të ledinë dule. Sa rrashën aty në Kosovë, i kom dy shpia me një aborë, zdi shka, për në mes është e jutja? Ma, është anjene aborë, vatëri, po shpia huj, pasha zote, vatëri, po shpia huj. Po shpia huj, ma sa fjetë, ka zëmë ti mos këta fjetë. Lopë, Sabim. Se këm po heqë, unë zhe, irra, irra, fjeta, najta, asë një thmi tonë të sepo. Ma, mësë bërtit, kështë të bërtit. Na të gjerë policinë të në masë. Mos çka kush bacabim ti sa të rish. Po mes të sokur kush pasha zotën në kush pije. Kush këtu? Ni plakën ni plak. Ne po, ni plakën ni plak. Jan po, as merr me ta pasë vjen jam shtrë. Shumë bën interesant. Shtrë dhe gjet jam shto halas kam ful me ta vish. Hoj kryci kryci vigoc vigoc. Ai pun vetën pun temë edhe. Unë ai nuk ta kur diesin kë shpikët pasuni, çan ve moto. Fari jetë bën unë. Ah, kreti kishit ndyzën bacabim vish kjo artim jam, jam jam rregullu jetën gjermanëve. Shyra si shpiç këtu. E kunoçi kë. A shiqet. Zesrane pse? Ha? Po më ndër me bëj çto për pora? Se për shka? Ha? Shka. Shaki këtë për rreth nga mu. Tash erdha edhe poshtë. Bleja kënu, më thon që ski ju. Zgjenu të ranin. A, din sa ban kjo e kjo? Shako me bomba, 20-25 mera ma shumë zban. A, si shere, ke e vjetërish. Në e vjetër, e vajtësht. Ski shë ka mosil, si të dash për direshime, mera o këtu, musa ka tu. Bacabim. 25.000 E 6 unë e livodhin që ne kalon boba edhe tja porët blije 2.600.000 a dhonë në këtë e Sa? Na në pasha që të e zëdilit 2.600.000 Që? Që? Kam bosh një abli 1.800.000 ma ka mojt 4 soba i ka bëtë bim 4 soba, s'ka mo 1.800.000 Hëc Ja Në që po që e bërë Martin Ha? A këto ardhë Kuj të shku? Ha? A tha më shku për pikofi? Në shtranë? Po, a sa halon vakët e drekës është? Had, hec! A ti hypi unë t'i groj bim ves? Ha? A ti hypi unë? Po zemë për bacabiv të mishim në... Ka zëm kaftë të vla unë heci. Ha, të navigacem. Ti ti? Bacabiv, orë zato mos më qëtë të lashe se është gëmë. Është kjeri i Patrikit. Ma lavish hatri ti e se ta ka arë, tha... Ta ka arë, mizhe, ta ka shef muen me bëve. Bacabiv, unë nuk e preki. Shikjo oblit të Kan? Kirin! Jo se ka bje... Një hi sakit s'ket pik pik t'a bëj. Jo marrë kirin e djallit, nuk e prek, Bacabim, e ka bje me parët veta, Bacabim. Unë Patrikin e kam djallit, po kirin është i atina, e ka bje vetë. A i kuno? A i jut? Jemi, po... E ka në qysh? E shka? Ka, ka, shaj një bo mërë e kështu Zhvicër, me zërë të bo Zhvicër. E ka bje me parët veta, marrë muzë, muzë, babu dalë, Po ku shepër unë i bërë ato që tu? Mës t'i shekun t'i hamomin e ishtë t'i rritë ljopë t'a që? Unë për të sabim jo keni mjetë për masë, jo jeni katastrofë. Aaaa! Ku na i heken të viza, fëtam të shajzë, na i heken vizat na morën. Për të sabim, unë shkjeri Patrikit. Në gutë zërë, unë e po t'kazoj e koshë 2 vjetë, e ka ble nëje, 0-0. Nuk ja kam pre kur, vish hotre të e mora, se ki shef në bëndeja. Po dhe? E, ani i grohem, ka daldole, po mus më bërë. Kom i gra, kom e pocit, po t'kallë dhe drejt, pa i t'i kështu, okej, Zhvicra, edhe fërtja ku mori në otë, ishtu në Zhvicra. Bacabim, kjo është të në shumë, Bacabim. Ani shka, bashkë është të kamara, a pi s'ket shumë? Po, po shumë zotë. Ku më shkuj në? Pa, në të shku për pikafe, Bacabim. Në restoran, a pu? Në tangështil, më qëfar restoran? Ko? Tangështil. Tangështil? Jo, tangështil. Me shbaj e gore, fa tashtil, Kështë të godë, Bacabim? Kështë jetë kjo? Kështë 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 kjo? Të pusht të përpirë? Ja, të pusht.
Dobra, brato, bo strejdo bo. I šola nuk nga strejdo në pulla. Au, që të nga morë. Që ka u? I zërës të shku i e dha, jes bo strejdo bo. Hajtë po shësh. Se shqiptarët rrinë për tanë shtela dhe për cilë. Ja, ja, s'kam jetë, mu s'kam jetë. Qa është të shkëtë? He, a të të përqy zisra? A të të përqy? Oke, pari koka. Iftëft. Ja marë zisra, bilës. Se kokën me neve kokën nga. Shqiptarin, e? Do. Aje bure fort, si je, ku je. Aje në mirë, a blatë mërë. Aje bure fort, si je, ku je. Aje në mirë. Aje në mirë. Kjo, bacabib i jemi. Bacabib, do. Bacabib. Aje në shumë, bacabib. Si e gjitha, shumë. Aje bure fort, qështë. Ta, ku kanë shqiptar, ku kanë bacabib. A shqiptarin, e? Po, po, po. Aje në mirë. Mirë. E kam lodhë. Prom guard pi Kosovë këtu. Po, jo është tash fresh. Po hajë kufta bash liberalizimi i vizës. Po, sa ju. Po mirë tash, çu. Për juve. Po po mirë, fa, faleminderit. Valla, u la më bof, u bëj shumë të kishim marr vizat tash çu. Hojde, pojde, kur dush vi. Hajde mirë. Ajo këtu bazar. Ma vjen këtu. Çdo, çdo, këtë ma vjen. Ma vjen këtu, mo atë këtu. Që 30 vjet këtu. Po, mirë. Te vllavi gjarda. Te vllavi gjarda. Po, erdha aty kë Sporta me orë, po mu te kë, hajde, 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 a? A i të punon në zajzën e? Ja, frikë të më dohë pak i njafë shumë ti, a? Ona? Po. Vallaj, s'po di. I kameni, i qa i qeni u batë? Ona jam i komunës Kamenicës. A, që, a thash, a thash të shqiptarën të? I Kamenicës. Ti, ka i tje e botë? I Gjakovës, komunë Gjakovës. A, Gjakovarta. Ti, ka i tje e botë? Rizorë. A fërëzaj. Fërëzaj, sa mirë, kej shqiptor, trës. A që o marrë kaj kofë, a kini piko, a që o marrë kaj kofë. Shko me re, shko me si vetë, hetë, hetë. Kaj kofë, po me re. Shko, shko tër, shko me re. Qfar i pini o bërë? Vishpa, vishpa, qfar i pini? Mesme. Mun i espresso pa shkumë, shtalaj që. A një mirë bërë që? Mirë bërë. A polinës? Ka pak. Që po pakar qëri? Mirë, për shtymë, si më gojë bërë. Që shtë qëri këtu? Mirë, mirë. E një mësu, më të ja? Po. A më përnë një në sana? Pa i të shtymë që është do, bacabim, shakina me bo. Kalojnë kada kada shto. Po allo, hajde ma shtu se po përte me piskot. Dile për mundja bacabim. Ftoft pak është. Jo, po thon vani okull, këto njerëz ftoft, njerëz kurxhon. Si është vani janë edhe njerëz bacabi. Falë po. Me bot ashtu, si është ai këna. Shoqër, jo, halo. Halo pe mon një çetrin. Halo, po vini po investoni në Kosovë. A po pranë këto na shan? Tu mu nu, ka pak që shto na për social, na për anjena. Ani, ani, e rrugët e mira që social. Na mon sociali, vacabit. Ha, mirë, mirë. Na mon zyra. Na mon sociali, se nga spodojmë. Ba? Na mon sociali. Na rrim vesh në social, shtrit i prishim ka usjat sociali na pagu. A pa din? E pse Martini jam raj, ke theke këtu në Zhvicër, së nërnën pa pun? A përshë që pas ka pun edhe me naj? Po, po sërnën. A ma gjungë një botit një pun që si? Barakëm. Ta gjungë. Ju që më vinë pori, a ba, që unë pori kom, po të kallë të në ashtam në melozëm që lakë mën ju, unë pori kom si zollë. A din, po kom qep me smenej të rahat që shtu, bëjshni se kom kësu, dy pun pat benzinit, i kam që pëthej që jo këto tankstil. Tankstila? Ha, qa se dy i kam. A po kini pun? Kush? Non stop, aja faqin nga, vish në përkira. Po, o, so kom shiti une, benzin edhe nafës kom, po dhët me përësit. E kam një shok një shehik një në Arabi. A pi Arabi e përkira? Po, mu ma bjen me 12 cent, këtu ja u rohë si Kosovarve, 1.14, 1.14. 1.14 në Kosovë, po? Qështë mujë? Edhe k Një anë gjartë në 4. Sa në kom përpora ata fort nuk në këshushin tash Albini ka shtrenu pa kësane të benu. Albini ka punu mos mangoc Albini. Ja po. Albini mos mangoc. Ja ka punu, vëlla. Albini ka punu. Prej se ardhë Albini... Lipë me si politik. Ja po po, hinë politik. Qështë me por Albini? Sko da nani ju në Kosovatja. Miro për bërë ojde po ojde qështu. U knaqëm, ka e nëmë. A keni ftaftë që si të na? Ja të na manzëto, po na edhe ma të Jo, mëse mërë krejt? Ja, veç qështë. Se së më pagu në socialit shumë. Ej, mi rritë i shka. Hadë? A, fol. Qështë mëjnë me blo pare së batë se qëre? Unë e bëj biznisën kësë u shpëlloj pare kështu. Me pru pare këtu, me asit. Në që i bëj shpëlloj? Masini, në të mblerë i se ta? Se mërë një vesh, o batë, i marë 20.000, shti, dikoni, bëj 40.000, qërë, Fol bë tabib. A të bëni për mu? Hajde. Te vjenaj se shkryje, te mos gaboni me kalzovatin ose s'u zbo. Jo, po se s'folim. Me ma gjetni plak me baletrat. Sa son vin, po vetëm me pos, mos me zhalik të këtu. A moj me ta gjetni shok temin. Gjakovar është edhe ai. Qysh, o bash, një plak, po thamë një zhvicron,
që s'ka kërkonin, që i ka dik burri, ata së di her kanë, her s'kanë smi, po edhe me pa smi ty banarëshin mi këshyr, vish mos t'ka pinik. Po mos mujshim pja? Pinicnit, pinicnit, bubnit, tu dhe sëmi kam ba. Ja hupi, ja flutore, ja mysh. Këto krejt e kanë ka një bub? Ha? Krejt e kanë ka një bub? Kjo ka zvezrane nuk bojnë fëmi veç buba kanë. E mujnë me t'ka unë nëzijen, pe di o ba, që shtu po ngëm. Qysh me mujt ma gjit një plak, një shon hatu të dik, vitë sa ta bëjmë një qa, t'ja marë pasunin se sanë sën vitë. Krejt këshyrim që ashtu me gjitë. Apo ma gjonë? Edhe nasë i nga këto këshyrim me gjitë e i të. E që sa edhe nasë? Edhe për vitë ju s'kini ja? Që e vizavim. Pas t'i maru, ba. Apo s'kini shpesh Kosovë? Shkujm ka i herë. Se për e në sociali nga drejten Kosovë shkujm. Valave gjem tri, po që dikna me socialë, unë për vitë s'kisha mujtë me nejtë. A ma gjonë një punë me nej fabrike, me nej sanë, u dhejtë si punëtyrëve. Prëst. U dhejtë si punëtyrëve. Ola, prëst të kake basë. Prëst të kake. Qy dhe basë përse punu në një kojshë. Ha, se që i prun i kofët. Hajde. E pja ma spore, këty në tani mu. A së në prun një kofët? Ha? Spat, vesh një ashtë. Këshur ja bevi gatë litrës. A në gjem? Qështë në mërsini? A në mirë, vesh një morë me pi para ty në të. Ane, batavim, të musafer. Tine kejtë ka një duje bashkë që musafer. Musafer, ja, musafer. Ja, është në Kosovë, kjo është në Kosovë. Ishtë të lypë nëse kjo djali. Ha? Ma, për djata? Po, e ka djali tina, e ka 18, ashtë të valet. Për veti po, ishtë të lypë nëse. Ha? Për veti ishtë të lypë nëse. I juve më të i porrejnë keqë kjo. Që është të lypë nëse? A, shka e në të gjekovërt. Për ledhër, unë thasht të gjoj një shok temin, nuk më gaj. Shka të lypë? Ta më kontë mirë srinuove, të përshet durë në gjepa. O ba, shkullina për puna. Ha, shpona ishim, ta që mojnë. Që është një joseni? Si të natu në rrëmë. Familjen e vete? Mira, pizotin. A ti me familje këto, a? Po. Ani, mirë shumë. A, o, këllë këtë kafe. Ko e limurën, freza? Në aparat më qësh? Në pa. Zgudzën me në shumë këtë në Zvicër. Kur zgudzën me në shumë? Në gudzën me në shumë. Për shka në ka mbojnë një benzimur? Kur? Pa të shef, a të pëlqej restorani, që na shtu pëpim kafe, këtë shqiptarë qëtu i gjonë, zëtësranë e tuja, këtë i gjonë qëtu, në tankë shtelë na dolin pëpim kafe. Qështu në nëllë, dhe në vishë kafe për një hisë për një kështu, a i në bënë vjeti? Se? Që ishë bësë? Nuk ka, po të kalëzoni mërë se s'ka restorani, o ti? Ka rajt për shpijes. Nuk rrim të një... Qërë për ju kalëzoj, po du me të qitë këtë rana. Për shpijes, më thakë me shku në restoran me hongër peshni. Peshni, kësi. Qa livritin. Qa si tha dë. Më prumë në këtu, he ku më ka prumë. Asë mërana së më shtini. A, di ku më fjetë prumë. Ma, ma s'falë. Një gëni, 2 cm, po t'kallëzë bishë t'i bëthë, sotë mojnë. Madratë, a, që, batabib. Si kena kushtët shumë të mira, batabib. E përdo këpëveni atë që i po frinjën, a i kemranat mira, e rrda o batë, ju posh. A? Që shë pas t'i punë. Batabib, na në Zicër këtu shështu, na nuk dolim që dhitën e gotë na për kafishe, se ku ju në Kosovë o hadreshit. Na në tankë shtelë, në punë, arbajten, banes, qëra, asë një nuk i kiktus, qëra, që një qëfar tesha rrit, në kur vim në Kosovë, vëtë sa bibi morëm tesha të reja. Pa po drit me sykur. A? Pa po drit me sykur. Pa shrazote, së deshtune, se ditve tjovës, nuk jash. A po boni bas, kej, trës, që për një rrug me sërini këtu unë, ja u jopi, hajdi në Kosovë, dy firme, i kam njët dhanë me njët ljove, po në një që aty, ka 358 mujtë javjam, me edhe bukën javje ki. A po shkani poshtë, po shkojnë, ka njëherë dërën me shkojmi. A shkani herë në të mëta? Jo, po këta shpërpërinë që ta socialin përnejsh. A në socialin e, po, anë e mirë shumë. Nga, anë. A jemë mëti në socialin? Ja vlenë me punu. Jo, farë, jo. Që sa vjetë jenë social ti? Që një 5. Ta ka, sa i ki kretë 30. A? E mytë i Zvicërën. E në qërë që në hongë e në hongë e mështë. Zullën bëni, sot mëni Zvicërës. Shvizoni ko një në një qënë, që api ove një më ta? Jo, bo! Ka me qu në Renora 5, ka me qu. 4! Kse? Ha? 5! Jo, në Renora, jo, dhe. Kse? Jo, 5, në promis, a të rapo që shto? Na këtë tash mlidhë, në këtë burat shkojmë aty, a? Shako aty. A, shkojmë rrame me sigurimi, me kësi sana shkojmë. A, bat, veç që në mu, karate, po të kalëzhe si t'i gjuna, i shkoqi. Kalëzhe që shakum bëhu në sa njën e kumë rrej. Qërë bat, unë jem trim, po nuk kam qef me fund. Po shiesh? Me s'poka në one, që kjo qëtu në Zvicër des. Unë edhe ka porët, edhe ka kështu janë në higishti. Unë e moj këto, me porët mjekër në këtu, sa për mu këti, pa për veti, kur bukë së gjithë. Kalëzhe me se unë që kryu tash, unë e një kosh. Unë e një dy vjetë jam në kranë punoj. E kena... Po da punë në rore, po. Në kranë, najtë, me hipa që i batë. Po. 24. Dyherë karë urë dzu. E, mërë më të sevi, s'ka dhe, s'ka dhe.
Ani pa. Martina, pa pëmqen të shpi. A, hajtë se shku, a? A pëmqen të shpi, ja. Të shpi, ja? Nere, pa. Po më vishë, po im po morëm dëshka, shetë se më thire manikja, qëta është të më vëllë? Më thire manikja, ta mi morë, tha do sajnë do asë. Alla, i kësurë, shumë si. Alla, pa, pua për herë, dhe pua. Mirë këmë rri. No, no. Mirë, mirë, ja. Të falë anonës. Ma të apenin. Jëtë, vish pak. Ta është të falë atë mirë, anë, po për hajrë dhe juve, kur dhe rimonisë, jo? Ani, ja po rritë në shtinë, ko kam bërë kushëre. Po, kështë për të gjumë, po. Ani, prana, ditën e mirë, faleminirë. Hajtë se një imitër, kasë, për rrënë, rrëmë po këtë bo mirë shumë. Në rrëmë bo mirë shumë. Këtë bo mirë shumë. Hajtë për mirë, po fëshë. Kasë kena ku, në nejë. Kur dhinë Ah, kështë kjo farë parazije Gjakovori. Hadë, bëtë sa vizë, më sotë rishme këta vizë do të më rrejme ta. Ja, kështë do më dhejta i shtetë. Vishë këm dhejnë ta kështë. Ta shqiptarë që shtë më dhejta, vizë zashë erë me ta, do të më rrejme në e kanë me. Do të më rrejtë qatë kanë rrejnë e herë. Hej! Lejë mërë më së mërë me ta. Qëllit ka shokë? Qëllit ka shokë? Bëtë sa vizë, Hadë vishë kina me marrë do harës do sene, pi marrëm do pije do e stia. Qyve pun benzinit harqa? Do e stia do sene, mi marrë do pije do sene, atër... Market një mëre? Po, a? Market një mëre hin? Po, s'di gjonë, ta shkun gjojmë shjene, ku gjojmë. A qire gjerë ato? Do është doch in Martin si auto. Ja, ja, da është si auto. Ich warte jetzt do, bis er kommt. Dann kann ich ihm sagen, was mir passiert ist vorher. Jetzt warte ich schön do. A, mo ke morë harqë, që është bënë në kojë shënë istrojë. Dhe i stia i mora, edhe një ujë dhe në asë. Ka, ka, që së burë rëzbëllë. A, që ka ke këshi, ja ku ka këto. Që dhe këshi? Martin! Halo, Martin! Ja, nicht so gut. Ciao, sali Martin. Ist das die Bruder, gell? Ja. Er hat... Martin, halt es öfter! Er spinnt ein bisschen. Was? Er ist balla. Warum? Er hat mich angegriffen, er hat mich schlagen mit der Schaufel. Nee, ich bin mit dem Schirr. Gerade vorher am Morgen. Wir haben geschrauen, ich bin von den Stegen oben runtergekommen. Er wollte ein bisschen. Meine Bruder? Ja, ja, die Bruder. Oder? Du, was ein Bib. Ha. Tschu. Ha. Spokolo. Tschu, was ist das? Ist das so kalt, Kass? Ja, ja. Was ein Bib. Ha. Er ist es, ja. Ich kann das nicht gedacht. Was ein Bib. Ja, genau. Ich habe auch Ski, oder? Ich habe dich auch so. Ich habe hier. Er ist es, ja. Musst du mich nicht so böse anschauen. Ja, keine Angst vor dir. Henker. Ha? Henker. Bazabib. Henker, Martin. Po, thot, s'u ka mirë me men. Se kjo është doktor, Bazabib. A mos e ki bërtit në esen, a mos ke folë në esen me ta, Bazabib. Martin, nga shka për tëmë. Te ishtu e pas ka posë. Shka bo? Hentin kërë. Nëse prish ratë jenë të unë e familji. Shka ke bo, Bazabib? Nëse prish letrat, unë e shkuve, Martin. Unë e gjallë. Mësë më kesh, partit se për më kesh. Bazabib. Gëm, unë e gjallë, zhvistroni, me malon kile, korja. Po shka ke bo, mërë, shka ka ndodhë, mërë? Sen, Martin, s'ku më bo. Po shka... Jem dojnë në pabë. Po shka e pëllon me ta. Arish, pala. Shile duje, po të më sëptuja, Doch, die kommen jetzt zu dir heim. Schöne Martin, schon mal. Kaka! Na, boah! Oh, die kassier Polizien, Mann! Was ist das? Polizien, mach ich dich ecke! Gosh, aber die Podkalze geht dögere! Ja, aber nicht Podkalze! Kuga! Kusch, kacke, boah! Jem doch na, boah! Am Tag hin, Pschurro! Er muss mir sagen, Entschuldigung. Schultast du! Sorry! Zap! Eine Klappe! Nein! Entschuldigung Sie bitte, bro! Oh, Bazabib! Schöne Podkalze! Pschurro, goin, bro! Bazabib! Se dort mich von muss na mern, schaffe! Pschurro, goin! Pschurrenland! Was ist das? Ha? Entschuldigung. Tschast du rotisch? Pschurrengut, auf Albanisch oder was? Ja. Aber er ist trotzdem Balabala, Martin. Kuschobe Balabala. Ich brech das Topo, ich kot, dort der Losche, Bazabib. Warte, muss ich so immer Balabala. Hey, hey! Alter, nie! Hey! Oh, Bazabib! Oh, Martin! Bazabib, was ist das? Was ist das? Was ist das? Ich bin schein, Martin. Ja, ja, ja. Martin? Kein Problem. Ich bin doch mit Pschurren Bartoni. Ka orë këmë të kësë guza me pëshurë në abortoni. Qishme me pëshurë në bërë, Markidol, me pëshurë në bërë. A një shka, mërë.
Er und ist aggressiv. Und du sollst abschauen. So war er gewesen, aggressiv mit Schaufeln. Und ja. Sonst aggressiv. Balla, balla. Was ist da gekommen? Ich kriege dich unter mir. Oh, ja, ja. Hüppengärt. Kommst du mir Hüppengärt? Und du hast so eine Schere mit dem. Schäfert kann sein. Du hast mir ein Bord. Du hast mir ein Bord. Du hast mir ein Baskalak. Du hast mir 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 Baskalak. Du hast Pude? Këtë tha jështë, në atë menë në vetë, ty be këshëp mi bëmë për hajë rizët. Erë, thash, kush i ju, ti për do menajt, ke, i thash, hajde hi mëra në pim qaj. Rrinë bojë mohabet, unë e prita se o ma mirë, që do rani, që kema det në shqiptorët, këtu qartë, unë e kemë më tu. Erë, në qëllë digon kësajtë, sakë, sorry. Po, po, bre, në fuj bënë qëllë digon, bre, bacabi. Ha, me se po kontë mirë, këta, nuk e përzon e vlodës të bënë 18. Dime, shë nukat përzoj dy me vlodës, tine ke orë me akësu jetën më orë këtina. Në qëllë digon kësajtë, pite. Në në kësë, 14 halor në e Se mëre më staka bo baba ty këtu. Më sa dhe pun pa ju të tërë. Hans, nëshullikun zi bitë se kjo ljohë pa jem. Kjo une kam faj e Albini që t'i ka hek vizat. A vladin për e për të Zvistrana. Nuk jam të edhon vladin për Zvistrana. Po Vatsabib t'i ka thirë policin ki më shku në burg dhe Vatsabib. O shkoj unë në burg, hej, o ty. Kure ku mojt burgin i më shpavis. 8 vjetë. Kanë vakë. Kom dajt në qili. Ti burgin. Bala, bala. Ta me burgin e kasi hoteli. Ja, ja. Rrima. Në shpinë. Tu shabat thot. Naj, hej, hej. Apo do më rej. Ha. Vatsabib, ma vatsabib. Tu shpinë. Apo do shtil gjordit. Apo do shtigri. Stop. Ha. Nus mi prish letrat për i zatë zotë. Që shka për të beko? I lyt në mol policeja. Vatsabib, nus mi prish letrat për është zotë. Vlot kam. Po, o, 20.000 franga t'i opi, vish këta pusht. A mire? 20.000 pasha zotë, sonte 20.000 t'i opi. Për nime? A? Pasha zotë, 20.000 sonte ki dorë, vish këta. A? O, shka pëdon? A pëdon? A? Që t'bim bëjë? A? Njo? Vo, është e pa të rikit, bre, ba, cërë. As një une! 20.000 franga, dhe, jo? Ta shka të rëva jetën. Mo, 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 jo, jo, mo, merë, ani merë bëmbi. Ti ka të vëti shka këti. Shka këtë vëti Gosh kapot. Entschuldigung. Stopp. Ich will nicht fertig Diskussion. Oh, hey, so krüe. Oh, fertig. Einfach Entschuldigung. Çerbat. Ich kopf voll. Çu ti vllavi tan. Çu spomoi me te kaskujet ashtu. Nyt was er. Se ti ta ksha xher gëklon. Shpejt mi thon halal. Ne ali halal vllavi tan. Shomi dra agresiv. Tu shpejt. Oh, agresiv do edhe jak gjithë shqiptar. Atë. Gjot. Shomi ta kujnu. Gjot sanlish. Unë i grojë, ja, bërë që për mirë, që? Shpinsh. Ti kështu ke li e ke rritë. Tu shpinsh. Apel fjatë, vëzit. O, he për i zatë zotë. E. Hi për i zatë zotë. Ha. Ki. Bira? Po, biroja Patrikit. Bira Patrikit? Ha. Jo bira, biroj, fërë mëse. Po, të bira, ha. I gocë? Oho, papi. Je gjoni papi. Që ti? Aje mirë, aje mirë, aje mirë. Mirë ti? Pa të të mytë gjumë me pasë. Hadë, Patrikit, hadë. Në gjena në të më fërë, pëse unë më shku më fërë. Po, më gjoni bira. Qafë mingën, qafë mingën, po të mingën, po të mingën, mingën e kishin vend babës. Sa ki po halo, ha? Ja, kur pas ka arbinq? O, hajde! Jo marro bo që shtu unë e hajde pojde! Hajde! Op, op, op! Patrika, pjo dhe ma gjalli popi? Jo, tu? Shka po, pasha zotë që shtu bje me bacet bip kesh sën, e ka pas të farbal shtjel dhe pak ishe, të kesh të kam punu të këti ndrek. Dhe ndrek po, atë ndrek shtu ve mura bacet bip e masin, se kjo ka arë prom, kjo se ki po ti prom. Ja, prom, jo. Kjeni me? Kesh pak jash më dushok e e lavonë atër... Në diskotekë alë që sënë është bacet bimë? Në përshë, o, Martin, o boli për ledzimi, vizav dullë morja për ledinë. Përshka? A? Përshka? Dhe ishë gjollë jam që vetë në gjosht vjen tjetë, në këshëm tja asë, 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 që se dikë u konë. Ko e konë me mingën, në altë ashtë,
Mijë do të më kallzu? Ja, po ja, mami, jam. Jam me dushok jashtë në rrugë. Ku ti jafta? Ta mi, ta faftu. Ja, ja, jashtë u kon kështu se jam marrë krahë mbrenë në nokon. Ja, ja. Ali. Vetëm me shokin na kon pak. Alo, ti sa? Ja, ja. Ka marrë ka vite. Sen. A ke hongër po mos më rrëu? Ha? Duhet ta lë. Masa ne. Na, unë mos rrem atë. Se pipjen më punon shumë pasavi. Qëra po këtu më shton biro po do të marr me si me këqyr. Sa e çusat? Të gjumit po. Po më kallzu drejt. S'kam flet hiç, fika mor. Ja, ja, kam flet, kam flet. Haj me dat. Po po, flet herët, ta flet herët fëmia mi. 10 kam inë flet. A po? Po, po çushur. Po, se e kam hyrë me 12 është frit tani mas. A çto është kjo zyrja jote? Po. Ç'të punon a? Po. Ani, ani më shumë. Ta po mëngjes të tash, ka shifrë ky. Ja fesh. Po fason ta. Patrik do të jë ditë rreth ose po tash bota bin, ky ka ushu herët, tash ka shumë punë asë. Fash, çfarë tash te birovë tina, e puna çe, çto puna, çto ka puna mia, po shihet e ka marr mollin shumë për miqën. Ha? Po shihet, po çushje. Te miq çushje. Allaj, pa miro po çushtu. Lo ke mine? Miro sa pa sa pa po po një mi, 1 2 3 numër jeno shiqur. Nuk po ne shoh Patrik, mos ti der, të kelo. Ja, ja, si unë e marr vet. Po. Me nejt, a një një javë dit, a herën çetër e marr kishmet edhe gruan, edhe fëmin e ka të bëj këtu kishmet. Po. Ta merr molle për ty. Për sa herë të folim me ty në telefon, më thot, ama thot të folim me mijën Biba, ama thot të folim me mijën. Kon për ty, kon, çfarë shumë se don. Po ja, don shumë që don. Ishe po shihet, po shihet. Po shihet, po shihet. Ky edhe në pushim kur vje, veçat ditë kur vjen edhe kur shkon në shosë më kur. Nëse po i zon të dha çim me biznesin, më thon, "Oh, mar martin çani, mar martin çani." Oh, mar martin, mar martin. Mos po djalit kështu, pas sa vim se djali ka po 18. Gjolli ta mi vikat shep se s'per shëllupën. Thu që të shëllupën tonë. Vatsabi po jesë pëpëllone me vatsabi. Sa ki rogën ti? Rogën? Ja, po rogën. Na, zdo me këtu ullet. Fal tush për rogë, vatsabi. Shem të tali, po ti, vish po du me dit, a ja vlen me punun që të farë bira ju. Bërovi, vatsabi, ngam, këta se kanë kry, kanë linë, këto kanë kry shkollë, këj kër ja kanë njësë, ja kanë njësë me nëmë një franga. Kam kalzu? A? Me nëmë një franga kër ja kanë njësë, ja kanë njësë. Kjo tash është, apo dhe... A për nga në mijë gjëndi shka? Që sa e të punu? Që sa vje? Po halo është edhe zanatë... Po du mja lëgari të në... E dion për që sa vje? Jo gatë, do muj tash. Halo... Tash një 2 muj në ashtë, maksimum 2 muj. Halo, hafif koke. Po, s'ka është? Hëll. Ta pole. Sber nështë. Anë, se tash me qëti në biznes a që në kësu? A, nej, nej, danke. Qysh? Jo doja, jo doja. Po thot faleminderit shumë. Se bërë. Me ime punu me tanka, po thot së punaj. Se bërë Martini, gjermonisht po folë gjermonisht kë. Po shka? Se përse kemë su me folë gërë në Shqipë. Folë më nërë marë kjo folë Shqipë. Po. O, miqë. Po, që? Po. Zemër. Aj, di. Gë! Veç pak. Ja, me më salim se shumë. E imash pro... Qysh mi thonë me këti? Shqip më batë sa bimë, fërë që... Më të kuptoj, kuptoj. Në të shpia folim shqip krej. Kuptoj. Ju tanka nuk prodhoj. Po thash me hinë biznis me mu, a qi? Po kuptoj, po falem njerë se kam punën këton. Po, jas, jam më najnë kësë... Po me bo kapital, me bo t'i melë në Kosovë, t'i... Batë sa bimë nuk ju interesën të letërive, vishë a kanë më hongër me pi, kjerë, me vozit, batë sa bimë nuk janë... Hajtë me spritovë, Na, ose mi shëllokme. Ja, ja marë hajmë të angështi dhe morëm, ose shkojmë nëse, shkojmë Burger King e morëm ka njësi. Jubu! Jubu! McDonald's, a do McDonald's, apo shkojmë, a shkojmë e McDonald's? Po, unë shkoj. Ja, ja, të shpia kësë me të sonë të jena. Shka të shpia? Mi shëllokme në thuj në shtinë, për dorë. Ma të bibë, dy saloma janë që aty, një tapë shtetë që fundi. Ka, fukarallak, hebirë. Se? Fukarallak, hebirë. Kto me mush frigorifer do të më dojnë në Gjermani me marr harxh. Nuk i Shra zot 500 franga, nuk ta mushin frigoriferin këtu. Hajde bebi, shka që un po ti hapi në sinerë shka bli. A ki kjerën? Po, a me qelë të kjerën? Shka qelë? Mi gjatë qetë? Ja, shtenë ta më shtenë. Që? A për me jetë mish? Pse? Se kjerë jam. Pse, a pak kini kjerë këtu, a mish temin me morë. Ju, për mish. Ju, ti. Ja, bëmveja është e kina të kam kanë zonë. Po, Patrik, dhe bocet me të kanë zhut dhe shka. E vlad, dhe kojë të ka bocet? Mos banë shpres, a?
Vlad më në ke qyrë bocit, pi thu. Po këta më thirën... Jehu këtë t'i gjallë. Ja, bocë më thirën të në herë. Që a unë i ka... A përdo më i kaltu në shënë? Ja, ja, po... Ha... Ndërë... Ha... Popi... Ja, popi... A dytë se e ki marti kur e po të marti? Po... Sa të armi i grau ty? Sa mui? Ja... Trej në ashti. Po... Po, tre mui e dishka... Bëllu, bu... So, 65, ha? So, 75... 80.000. A, 80.000 franc? 80.000. O? Të atë mi thoma. Na e kur gjoma si. A ma që dur? Na shta... Na... Dur? Përrejt me, ja me këte. Qërë, Patrik, do popëm. Qërë, vishë mos banë shtres, mos asi. Jam të posë shef, se jam vodërratë, ma të zbinë për të emet. Bëm dhe në tonë. Vlotana? Po. Pse? Po, minjë, ki, në ko, derë, Patrik. Minjë asin vend bobët, desë, boba që. Po. Në dish. Jo, minjë, dhe të me lutë edhe bëthën pak. Ju me të monet. Po, në Kosovë, s'ka mërë Patrik, se këtë kështë se këtë gjënatë në Kosovë, në kanë mërë si. O, të një mërë gjëllë, e s'kam tha me ljurit bërë. Po, që është orë, që shi thot migës kështë. A dhe mërë, ti që migëa jënë, migëa jënë, gafurë, atë këtë, gafurë, po që ka së të dhe. Lëksa ka njëfë kjo. Tekte në këtu, mjekën me gjykë se ka posë për cjellë të këtë. Kur s'kum gudzu ato me pritë unqë? E mi thonën e natë vakë mi që stemë, që u luje bëthën, ma kështë si bëthën e nuë, të tja e pra... Pa të bitë zinë, se me jetë rovë, ka, ka! Ne, mos ma, ma mërë, palo miqë, palo, mos mërë, palo, palo. Ko bërëvë netë, ko shonë, ha? Kosona, çort, ketim çort. Mirë, shërem keni nervozuar shumë. Industri, basabim tosh industri ka zyren. A në shka fabrikë në kena ona? Ja, basabim. A dhe mi tash çilca ta po më jap, falem se. Për shka më të dhon çilca? Kam e kam kryer tash punën, kam shkuar. Me se ke boti. A thave që dy muaj të punu. Me shka e blejt e ti? Jo se basi që ke qita fmi në ranë, unë ti qesë në vi. Për shta e ju morë. Fmi të bi. Që është me marë për i Kosovë mishit fmi në vi? Po, po, se kam drejt. Qërë është apo të thëmë? Po në radit. Shka me banë? Pa thamë. Radit, që është mi e kanë zoma e që në... Unë i kanë zoj. Unë, qërë bëqët? Nga mirë shka po të thëmë. Ma për vatsa bi mos e bërtit jo. Me shumë kurit mua që në Kosovë se unë livdo për pjellën e gjallit tem, tim thë mua shka, qërë është apo të thëmë? Gjallë në radit në qitja ftyrën e bordë babës tënë. Me su kap në lostra, në bimveja se sen, kur farë vlerë e s'kanë atu. E ti? Bënë gjë, shuj. Po... Shuj se të bënë gjëli mirë, në të shëhorin baba, në una, une, kushurë loki ketë, mes dilë të ftyrëm të tëmë. Pa cabim, këto në kini mënë kush mizë. Po në, bënë e tonën. Po të punu jam, e ki e rejem. Së shtë ju që shtë i babës tënë. Jo, naj, për të t'lije ja kam ble. Naj, a ka gëshenk, naj, bacabim. Naj, popi, të skotnet. Po, jam ka di për popi, po këta në Kosovë që shto, mame, abden, ta ka tradicion. Me si goj dojve tu, se doj t'i ki për s'njo. As në unës tu, aaa, në në ju të kusoko. Bacabim, mos e shkoni ka zën dojve dvet, e dojve dhe të rrahin dojve. Kosh më rrej, njërë në në rishke s'ja po. O, bacabim, mos e një. I kina gjem të mirë, gjallit punëtor, që e 18 vjesht, pa matën diskotek, pi diskoteket, direkt vjen e punën në punë vjen. Ani, halalë këtu, ani, ani, qashtu. Qashtu, qashtu. Patrik, nga... Punës me së dojnë, kërë! Që kjo ka punu të njetën. A? Ky prej që i ka 11 vjesht, kjo... Po shijet, a? Po shijet. Prej që 11 vjesht, kjo kur puna marë se ka punë... Gështoja, shi që gështoja në bitë pazoni, shkupni. Mos rrajë mosin mani. Qërë, Patrik, le, nga popin, dhët mi a bo dhërat. Ka arë për herë të parë në Kosovë, tonë jetë në Kosovë, në Kosovë, më falë se ta në herë ku qkoj poshtën e me të Kosovë, a për shërë, tonë jetë. Shka me bo dhënë betë bështë ju. Ka arë për herë të parë në Zvicër, pa ca bibi jemi, me në libërën lecin, një dhërat mi a bo në kodert. Ta plenë popi tjetërën, fulli më nëjësën, tani e mera u pëllë zafiren të eme i ga herë do djetë. Jo, për babi zafiren, që shkë me zafir më arë në punë. Po pëse rëmbaj, po shashtë vene i ko zafiren? Vishatë, vishatë! Nuk ka gjëre e një pikëtjeto! Ma për të zafirë. Ha! Ma! Po pëse një esën tu në pëmi a opë këtina? A? Kus pëtarë unë shpinë mërë ty? A? Kus pëtarë kusit a burin?
Wow. Po, a bar mu me gjatë të të kanë miq. Po, sa zotë mirë ka gjallë. Edhe ma lirëm del. Po, pa sa zotë. Po keni me familja ju, ke po çu këto miz. Jo, po nuk zotë mia të Patrik. Çfarë? Po shrat modën zot ta rrosi shpull çka s'ka bota. Kon, ha? Shall. Se nuk zotë mia thui fjalë miz. Patrik. A ke bota? Ti ka këtu. Që është po të mbjell me anë bosit që i rije. Klemërën polici. Nuk bënë qështu me bon, se po t'kallëzoj drejt na i merë ftyre na që i ketë. Ta rrasu shapur dhe dhe dhe. Jo, që kërse këmë rrejt. Ka falj. Kë, se herë ka doht mi ka rrejt minë. Vacabim. Edhe unë i këmë rrejt për zdy. Pse kine bo nervaz mijën, po, vacabim. Patrik, ngëm, dhët mi a falj, po. Ngo, popin. Mësë bo të rrejt. Po, dhët mi a falj. Kur kum piju në tomu l'balje, në të sikona si bon njët monis. Ku? Vem, që në tazo për havo ta mirë, bre. A që fojnë, shka po kumë për Patrik, ha? Jo, bre mi... Mërë ndasht të cëtë është më cëtë, kjo ka hinë gjep temi nuk thejet, mo. Jo, ka dojt, ty me qështë dojtë. Së mund është migro me ta në Kosovë, që është dhëmë na për grë, pa të Kosovë së migro me ta? E këna shtru asfalt, ke? A te, a borë shpiz? Mësëm shtim e ta gjujt ketë këtë qëtë, me ta thynë sakin s'kjerë. Merët e bënven halal të bovë të zotë, unë e folim e gjallë. Qashtu, të janë zirës, a s'ki fitim, a s'ki fitim, po asëm hamë. Bete, mizë ti, nuk ka dërë, tonë jetën kam punu për ta, le dreshin e t'ja folim që t'bënve e i shala po këthehet për Kosovë. Që njësë e fjithë, shkon njësë. Po më shkon njësë, letrat, a i ka asë që më kërë letrat e kjerë Hajt! Po, që mi shkas nuk pështon të pimi. Për shka? Në ta dhe gjalli që kënë këtu. Ha, për shka? I thash bënven, a ma tha ani, a ma pare nuk i lipa. Këm tha, 20.000 euro për t'jopi, me doganu me këtë në tabira se migja, s'ka pare migja. Fukar Allah, kësë. Sa? Dilio, për bësh një pa bësh të tëmë. E vërtit, Patrik, i kam thonë edhe 20.000. Edhe 20.000? Po, 20.000 franga. Po, këky me 20.000 edhe një kar tjetër e blenë e lamëran atje me dogonë? Jo, shim ja u bo halal. Jo, jo, unë njësëna për të pu është ta njëna. Nuk ja bon halal që kë shpyrë, digjën e mirë, kur t'jo gjonë e sanë, për mi e këtë. Sorry, përse i në haftë t'ina jena. Në haftë temi një në tek të natë dësë. Në kofë se i ki ajki dhe konë shparë. Ju me pas këtu punë të mirë unë a që me hejë kërë. Ja, bëmi që. Ajki edhe 20.000 franga dyshjush mi avonë. Shpej, shko që le t'ju këna që bëjë. Ti lanë, popi. Ti e popi, ha? Po, i kam, po, a jam lenë, burë. Najme. Jo, zi shko shverë. Krejt jetë në zanotë, krejt ma zanotë. E di, bre Patrik, e di, po tash. Vista he kemi shofet akë. Ua, mas ma përku e jetëm të thonë. A, ti e me da ju. Po, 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 i kam, i kam, i kam. A, se shapullë. I kam. Përdu. I kam. Heshpik. Kur të shka njësët e aeroportit, që të i ki, ti përku? Ja, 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 ja. Se hoa qërë, kërë, porët e du që tash të këtë në dinohë. Ani, që e përbap tash përshkoj. Që më të shku me aeroportin e mërë plan. Me kërëm të njësë, pikë tu që aqë. Ani, ani, o bo. Shkote aty i kime. E, kërë naviga koqën. O bo, që e tash vi? Naviga koqën, e, kërë. Navigacioni, po e kom, se po mos i bërti gjallin. Ma sa bim se stakom me bërë gjallin. Që të mos mi bërti gjallin. Që e mis? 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 Qështu? Që, papi, shtash e nërë hafë. Nitë më lenë falim njërës. Edhe dy shka po t'kallëzoj. Po, thuj bile falim njërës. Falim njërës dhe shpo më thonë ti. Se? Une? Më s'tim konu në sët, në Sabah, në Bartjovin. Gjermoni pa donë e ka pas me këtësuj në Bartjovin. Oni ku morë hygjim me kacij me sakiz, se kish pas hi me vjellë. E ma, më përsa mi mëse që t'i gjallin se jenë din gjallin këtë. Unë u dëtyrova, pi, kësivës, me orë kishe më knosë të vlavi me nejë, mi e umbrojt progë, dhe shpi, dy mashki nuk jenë në gjendje, ben unë në një kojsha, mi dojnë me përzonë një Gjerman, bre. Ma, përsa mi mëse. Edhe plus më thejke, kluba, kluba, dhe me ku në këm lujt. Ma, përsa mi, që mëse, shku, Patrik, hajt, a vjenë sondë në shpiti? Po, Hajt! Ani, Bob! Hajt! Shimi! Hajt, shimi të shpija! Kanë sovje! Se di, duhet më krytë o punë! Hajt! Se... Fatmi! Ska dërt, hajt! Shimi! Ava fshine pak këtë farëzyve? Lom! Lje marëzyve, mësë mërë mezyve, që u që ditë për janështë, të imporë, të imore, kjerën e more, hec! Hec, therja, ajtë shku për Kosovë? Ajtë shku për shpe? Sonta? Po? Ja, terë!
Ja, jag sånt att bara hitta till. Nej, jag sörker som jag. Jag sånt att det menar inte hon. Jag behöver bara en så chans. Jag behöver bara komma som präckan på det. Passas. Jag stämmer som präck. I morgon på året, när morgon kärren med sko på sig, att vinn polisiet kom upp en tliden. Hon kan man ta på skärren djöl mas djöl. Kappa dillu på jag stå hyppig kärret nisse på kosson. A, kippa så som jag vet. Du stå på prasini, på prasina? Pse. Po ti vetë ha mama kjerë në lame pojët, po këthene po shkoj për shpirë për për cabim. Mama shonë të stashonë, shonë të përbërë. Kure këtë me shku ti? Nesër. Po ti dujo, së në rrish këto për cabim. Nuk kam marku a jetë e dit, a jetë e po vetën, se nuk kam ku me qitë me flejtë në madratë, në top, jetë o flejtë, o për cabim. Që vëllo shkoj e ki shpinë, tra katë të shpia. O krej Martin. He, shka tash? O në shkaj, shonë të njësë në për Kosovë, ko po jetë ftyra jote. Kalzëm ti mua, unë, kur ti hypi kjeri, stash njësë në për Kosovë, që është do me nejtë tjera ha, a hisë mërzit, është për mu që po njësë në fi kalli veta. Për kanë mërë mu mërzit? Për vlobre se nuk i kini qenë mu. O, bacabim. Ma mërë e martin, ma. Ma mërë e martin. Bacabim. A usë kisha mujtë për ta bërështë. Nuk kisha që... Tia! Kur, jesu. Tia, po ti plumë me mëratu nuk dhina, vaca Biblia, të dhe vjerë, por ne kisha nërsu i fmive, se shazat e mamot e ma shenë se ti, e ma njërit poshtër, nuk ko prej bazelit, e te këtërth, nëjnë ka tonë tonin, nuk ko njëri ma të poshtër se ti, po kjo ardh e hangret, kam, vetë kam thonë, hajde, kjo ardh, hajde, nisëm. Qështë të pëmë thua? Pasha zotë, po edhe kur sujtë mës të pofsha, shimin Kosovë në ati, hajde. As dorën s'po me. Shënio, dhe si kam hek tesha të punë s'pi trupit. Ti të orë të për një nënë të bombë të lashe. As dorën s'po me. Po, kishë as dorën t'u zë. Kur falë më s't'kufsha, për Martin. Ha, anite. Edhe parët edhe kjerën dhe kur falë. Kur falë më s't'kufsha. Në haktajme një të adish. Kur halal s'ta bëj. Kur halal s'ta bëj. O, zotit hu për temel. O, zotit afroft, jo, rabe, pa, dolë, pi, partë plocit, jo, rabe, ndeshje, bafsh. Jo, rabe, pik, pik e gjelin, jo, rabe, në bëmveje, pash. Jo, rabe, kur dekësh, edhe në vorë me bëmveje, kanë me qëtim. Hajtë. Ta orë qaj Gjermoni pëshurë të paradirës, e mësë më ishë kur gjomi, ba. O, miqë, as ti ftyrë të borë, s'ki me qitë kur. Pse? I kuna i, shka e ti bozagji, po ti salepgji. Nonën e ki qasi, këto qasi, dhe qasi. Kukë për juve, kur sytë për se o pofësha? Kur të... Kur të velin Kosovë? Me shumë, hiri në barë! Në vinë, unë në vinë shpiteme, mërë? Qika është dëmjë, thonë? Hajt! Hajt, Martin! Hajt, hajt! Mërë shenë. Mërë shenë. Që e mërë pofë? A përshë? Pasha, zotë, në kishit, do të... Banë më halal, jonë jam. Falë, mërë. Se edhe jo tonë jetën të punu. Për mi mi shu por ati sheni, ati fleshoni, e vjen pa përzi, po ti blenë popi, kësë me të zërë. Ja, ja, mire keqë vlaki. Hajta o zemën, hajt. Hajt pop. Ishola shushur se s'ki vlami ta shu zotën i vlasi temen. Hajt, hajt se shimi babu. Shimi babu, hajt. Hajt se shimi babu. U babu. Shtupia e buzqeshjeve, Dini Dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon e Max Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologi, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja. Këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist. Klinika dentare Dini Dent.